Premiera e komedisë Oscar Wilde, rëndësia e të qenit i sinqert me regji të Fatbard Smajës është drejt përgatitjeve përfundimtare, po ndërkohë provat vijojnë intensivisht në skenën e teatrit Migjeni. Premiera e vendosit jepet me datën 9, ditën e dile. Për disa arsye jo tonat, por arsye më madhore, provat po vazhdojnë në mënyrë shumë intensive dhe jemi në procesin përfundimtar. Ju sot nuk po shihni asgjë sepse jemi në procesin e lyrjes skenave të përgatitjes. Kostumet janë përgatitur, janë shumë të bukura, është shumë e nevojshme të ushqehesh me shkrimet e Oscar Wilde. Sepse është një esencë e jetës, është një këndvështrim shumë original i fenomeneve të jetës. Vetë aktorët kanë zbuluar mesazhin që përçon secili prej personazheve të kësaj komedie. Ky është Canon Catchable, është një prift anglikan, duke qenë se Oscar Wilde ka qenë anglez, edhe ka pasur një prift anglikan, që është një prift e një zone, e një fshati, ku ndikimi i ti nuk është shumë i madh. Mesazhi i Algeronit është që tregon paaftësinë e ti për të qenë i nesërm. Më thanë, sigurisht që kjo jep një lloj mesazhi se si duhet që njerëzit të tregohen të nesërm pavarësisht çdo pozite në cilën ndodhen. Gwendolina është një personazh i përket shtresës lart të Anglisë asaj kohe. Mesazhi që përcjell ky personazh është ideja që pavarësisht ato i kanë gjitha, janë nuk i mungon asnjë gjë nga ana materiale, ajo përsëri kërkon diçka tjetër tek mashkulli që do ketë për krah. Kërkon atë ndershmërinë edhe këtu del edhe mesazhi që përcjell dhe vepra vet, rëndësia që një t'indershëm. Komedia e Oscar Wilde përmes një humori të holl anglez dhe përmes karaktereve të secilit personazh sjell mesazhin e rëndësisë së të qenit i sinqert në jetë, mbi të gjitha pasojat e të kundërt të së këtij veprimi. Dhe kjo për shkak një keq kuptimi midis me